Hey shok, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Avnor, po çfarë gjëzash çka shoh atë ne çam Avnor edhe sot e ku mble shtëpinë, po kur ja nisa me bën videon e bleva tani shtëpinë shok. Amo tani un pengoshin do lojtar çto qen të lu lojen. Un pengoshin edhe foshin video, tash e bën ashtu, domethos mujnë me fol. Çe shtëpi ku mble shtëpinë mat që ma shumë ti që kushton ka dhe një shpi $1,100,000 ama ajo është banjes, nuk ka shpi e unë e këm posë qef me bli shpin. Okej, okay, tash hina në shpi per herë të por, ju per herë të por. Edhe shuk që dashtë të me thonë para se me hinë shpi, dashtë të me thonë se si jam hiq për një me hiq, si jam i knaqën me lojka që i natë i mur gjdo video bëq që shtu 100 lojka, 150. Po kam qef në qëtë video 250, nëse si murëm qëtë video qëtash që jam të bon 250 lojka ose për mi 250 lojka s'ka me bo për një kod gjatë më GTA 5 të më thonë qasi video që si murëm që shumë lojka s'ka me prun shumë shpesh se une kam qef me prun video që i murën shumë lojka, që ju pëlqen juve, a pun tani, nëse ju pëlqen juve që kjo video, lene një like, une kam shumë ideja të furta për GTA 5 edhe henum një shpi për herë të parë. Okej, okay, ta këqyrëm qysha shpia, kjo video është qysh, veç me ju ka zu qysha shpia, okej, okay, tipër modern ko kam rren, a u gëzova që ko kam modern, se pi joshti të shikës tipër keq, amo jena ashtë të kështu ku banujnë, u, a mujna me këqyrë, po me shumë me këqyrë. Jashtë dritore, okej, okay, mikrovillën këtu e kina. Okej, okay, qëka është kjo? Kjo është asesht, ne? E di qëka është, e? Hajde ta pina për herë të por që të smoothie. Let's go, oh, yeah! Për herë të por në GTA që e ka pi që këj karakteri jem dishka. Dhe kur veç kula e ku mush në për bjetime për mi ordë apet gjoke edhe t'ja bëj një ven këtu për me festu mirë këtu shok ishola spija tash. Okej, okay, let's go tash mund më vazhdu hera por në shpit tun. Okej, okay, let's go. Wow, qëfar tavullin e bukur shok qka e në këtu dëmote. Okej, okay, ko kanë mula edhe orange ose shkruni në komente me hashtag qka janë qatu se si jam të e po. Okej, okay, tipër e mirë që këzë jam edhe unë kur ta bëj shpinë tem kam qef me post qësë zjam i qatë edhe me jam, se është tipër e mirë. U që televizori shuk. Wow, sa furt. Televizori për më pëlqen shumë, a. Këtu mundu me ullë qëtu shuk edhe me mur drogë. Po së në vinë droga se në asina djallë të këshi. Oke, okay, këtu e këshirëm televizorin dhe me tha, po qua më petë se ka dhe unë duke të pusht, se nëse s'ko të pusht ti për keq. Oke, okay, let's go. Këtë qëtu ko ka një, a mujna me nëllë dritën. Zdja mujna me nëllë dritën. Ja, s'po më eshë me nëllë dritën, oke. Okay. Sak, wow, sa furt. Ej, sa furt. Të gja koni posur shuk, e kësha bot që shtu një shpi, për një me. E kësha vjellë stilin e GTA 5. Kajt që shtu e kësha bot njejt. E shka në ti për furt, ha? Nëse bëjt që shtu kajt njejt, a den? Oke, okay, qka ko këtu? Wow! Sa mirë, dhuma, këtu munu me ndru teshat shuk. Edhe këtu qka ko qëtu? Wow! Gjithu kanë vetësia ti për e vugël, tash ose banjo, tash ku ka ti për e molle. Wow, që shumë duk i zi si kur Franklin, ama drita, shuk. Oke, okay, qëtash? Wow, sa i mirë, që sa i bukur jam, oh. Oke, okay, shuk, këtu mund është me la durët. Këtu, wow, sa mirë. E pëse se kanë bo më ullë, që atë me bo tani, me hinë banjo atë, më la. Ama veç këtu mund është me duket. Hajtë të lomë për herë të porë shuk. La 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 la. Ok shuk, pse po kënoj se i murëm rëpi të më thovë veç edhe njerë po bëj. La la la. Ok, që si jarës po murëm rëpi.
pra pehiki. Bolulove veshu, veshu. Avnor veshu mo. Që sa, sa shumë ku i vynë. Okej, okay, u vesha, sa shpejt u vesha bre. Okej, okay, sikur ma gjirë e ku mboha. Okej, okay, let's go, këtu munu me flejt shuk. Zdi pse munu me flejt në online. Edhe qa di gja. Okej, këtu munu me ndru tesha, do më thonë qka i kena blina. Munu me ndru që atë. Ti për furt. Edhe pushkojnë atash ma pusht. Se wow, sa kota i ko kjo shpi. Shumë po më pëlqen. Wow, sa furt. Wow, ti për mirë shuk. Kena me bo dhe heist mision, do më thonë qitu. E dita se o qitu loma. Wow, qitu kena me bo heist mision. Do më thonë qitu mision e janë gjithë të furta. Shurëm tash a i murën 250 lojka. Nesi murën 250 lojka shuk. I bëjë edhe heist mision GTA 5. Amo nëse jun, nëse si murëm qitu i 250 lojka. Ska më që me bo diqysh GTA Mosës. Ti s'pju përqen mo, që kjo u kon tutja jem atëhere që s'kum pru mo shumë GTO për mësë një bo bajat, tash pesoj që ju ka bo bajat, o zdi. Nëjësi dhe leni 250 lojka nësë ka përqy video, përshkoj qëtu një go perspektive, përbëj qëtu një screenshot shuk, edhe tani e bëj për thumbnail, se që kjo është shumë mirë, okej. Okay. Më faleminderit që keni kshur deri në fund, lani një like dhe një subscribe, qëto shumë po më jam mirë. Tung miru pofshim dhe bo një share, ti bojna më sa ma shpet tash 2900 subscribe, ose më ti se kena bo ma shumë se atin që 3 dit se kena mush 100 subscribe ma shumë, jena të bo shumë ma pak subscribe, as di pse dhe pse jem të i dhon bëthën, jem të angazhu shumë me bo video të mira, amo... Qa me bo shuk. Shkru një komente, a ju ka përqit që kjo video, a ju tung miru popshën dhe i tjetë herë.